Përshëndetje miq, këtu nga sheshi përballë zyrës së njeriut që drejton qeverinë më të korruptuar të Europës. Plot 57 ditë qëndresë me djem dhe vajza të shkëlqyer për t'i thënë sa herë kalon, pak më parë kaloi, që është një njeri që drejton një grup, një bandë hajdutësh. Jemi këtu pa ndalim prej 57 ditësh. Në këto 57 ditë janë realizuar 57 forume në orën 6 pasdite me qytetarët dhe janë realizuar 4 protesta të mëdha, të cilat janë rritur nga radha në radhë. Në datën 31 janar ishte protesta e fundit që ne kemi zhvilluar me një pjesëmarrje edhe më masive, pra një qëndresë e pashembullt më parë përballë atyre që na vjedhin, sepse ata nuk ndalojnë së na vjedhuri dhe po i marrim me radhë çfarë ka ndodhur në 48 orët e fundit në zhvillimet në vendin tonë. E para, siç e patë, u rrëzua rruga tjetër. Rruga e Librazhdit u rrëzua. E dyta, konflikti në Rioll i banorëve. E treta, arrestime pa fund për çështjen e mbetjeve të rrezikshme, të cilat një vit më parë donin të eksportoheshin në Tajlandë. Kështu që jemi sot duke folë për këto probleme dhe për protestën e cila vazhdon pa ndërprerje. Dhe mbi të gjitha është vendimi i Gjykatës Kushtetuese sot, vendimi i ndërmjetëm për ta shtyrë, për ta zvarritur çështjen Balluku. Për marrjen e vendimit për çështjen Balluku. Jam këtu dhe pres, jam këtu dhe pres pyetje nga ju. Është një bashkëbisedim ku ne do të flasim për çështje të ndryshme. Jam këtu për të marrë pyetje edhe për çështjen e shumë folur, Edona, të forumit për dialogun politik të nisur nga zoti Hasimja me intelektualë të tjerë. Pyetje të shumta mund të kenë qytetarët, i pres të më pyesin, sepse është mirë t'i marrin të vërtetat drejtpërdrejt nga burimi, jo duke dëgjuar shpifjet nëpër portale, e jo duke u marrë me sejmenët dhe tytat e baltës së Edi Ramës. Se Edi Rama, me lekët e vjedhura të këtij vendi, paguan nga këta gjasme analistët, apo gjasme gazetarët, të cilët nën termin analist apo gazetar, vjellin vrer, shpërndajnë dezinformim dhe e mbajnë këtë popull nën dehjen totale të të pavërtetave, të cilat mbulojnë vjedhjet galopante që i ndodhin në përditshmëri. Ta nisim me vendimin e Gjykatës Kushtetuese, vendimin e ndërmjetëm sot për ta shtyrë çështjen pa një afat, çështjen e zëvendëskryeministres zonjës Belinda Balluku. Tani nuk ka dyshim që në radhë të juristëve është shumë e qartë që për çështje të tilla që lidhen drejtpërdrejt me interpretimin kushtetues, që nuk lidhen me marrjen e provave të thelluara apo me ekspertime me radhë me radhë, ku interpretimi është thellësisht juridik dhe kushtetues, nuk nevojitet një kohë kaq e gjatë. Nuk është i arsyetuar vendimi i zvarritjes. Nuk është e arsyetuar kjo stepje e Gjykatës Kushtetuese për të marrë një vendim i cili do duhet që e marrë me kohë. Nuk e kuptojmë dot, ose le të themi më saktë, nuk kemi prova, por e kuptojmë tamam tamam çfarë po ndodh. Edi Rama e ka vendosur nën kërcënim total Gjykatën Kushtetuese, ka vendosur nën kërcënim total gjyqësorin dhe prokurorinë në këtë vend dhe ka vendosur nën kërcënim total shoqërinë në këtë vend. Shoqëri e cila vuan në përditshmëri, por nuk ndihet. Nuk ndihet sepse sheh shembujt se si ky arrin të intimidojë nivelet drejtuese të shtetit. Kur ky arrin intimidon gjyqtar, prokuror, ku di unë, nivele të larta të shtetit, e imagjinoni ju si ndihet ai qytetar i zakonshëm aty poshtë, sa i trembur, sa i frikur, sa i pafuqishëm përballë një shteti që abuzon në mënyrë barbare dhe nuk ndodh gjë. Çfarë ka ndodhur? 33 të arrestuar për çështjen e mbetjeve të rrezikshme. Një vit më parë, rreth një vit më parë, mbi 100 kontenierë të mbushur me mbetje të rrezikshme ishin dërguar drejt Tajlandës, pasi vendet pritëse atje i konstatuan me probleme, i kthyen dhe janë shkarkuar në Durrës. Aq. i pastabilizuar, aq joligjor, aq i korruptuar, aq i vjedhur, është ky shtet, sa 33 persona, 33 persona janë arrestuar sot, sepse lejuan kalimin e qindra kontenierëve, mbi 100 e ca, dhjetra kontenierëve, me mbetje të rrezikshme, me mbetje, mbetje të rrezikshme. Dhe mendoni për një çast, gjeni për një çast, në cilin sektor është hetuar këtu dhe nuk është gjetë me probleme. Këtu çdo institucion që hyhet nga prokuroria, gjendet me probleme. Këtu çdo kontrate po të hysh, jeni të bindur që ka brenda probleme. Këtu çdo marrëdhënie koncesionare po të hysh, këtu është me probleme. Pse? Sepse buron problemi te kjo godina këtu, te zyra e këtij. Dhe më thoni ju mua, si ka mundësi? Si ka mundësi që të gjithë dalin me probleme përveç këtij? Po ky ka ndonjë përgjegjësi? Regjia na ka ardhur ndonjë pyetje? Marrim pyetjet. Cili është vazhdimi i protestës sa do rrini aty para kryeministrisë? Siç e kam thënë që në krye të herës, do të rrim këtu aq sa të arrijmë të mobilizojmë masa të mëdha popullore kundër hajdutërisë, ose nëse nuk arrijmë ta bëjmë këtë gjë në masivitet, deri ditën që do të na lejojë biologjikisht trupi i secilit për ta përballuar këtë sfidë. Po të ishim nga ata që qaheshim, do kishim thënë që ikëm se u sëmurëm është ftohtë andej këtej, jo. Sa kohë jemi mirë, nuk themi që kemi probleme. Mund të ndodhë që sot natën sëmuremi. Mund të ndodhë pasnesër lodhemi, nuk e di. Ajo që di është që janë shqetësuar shumë. Ça nuk më dërgojnë mua këtu për të më bindur që duhet të dal nga kjo protestë, duhet ta lëmë këtë protestë, e oje soje. Protesta do vazhdojë. Edhe një njeri të jetë do vazhdojë sepse është një njeri që i thotë atij Edi Rama je hajdut që po na vjedh Republikën përmes hajdutëve që mbani qeverinë tënde. Përmes hajdutëve që kanë institucione të ndryshme të këtij vendi. Hajdut par excellence. Dje isha në një varrim në Tufinë. Po, për dy gjëra jam trishtuar pa fund dhe jam ndjerë tmerrësisht keq. Një, edhe te varret nuk e kemi dot fuqinë si shoqëri që t'i mbajmë pastër, edhe te varret. Mbeturina dynjaja, kërmësi e madhe. I kishin hedhë mbeturinat si fushë plehrash, si landfill, në Tufinë te seksioni i lartë. Se Kavaja tani po ngjitet në male, aq shumë, po tjetër punë kjo. Respekte! Përshëndesin njerëzit nga rruga. Mbeturina dynjaja, e dyta, Personi që përcillte nënën më tha që i ishte dashur të fuste mik shumë të rëndësishëm për të gjetur një van, një vend normal për përcjelljen e nënës. Dhe këtë unë e kisha dëgjuar dhe nga të tjerë, po më ishte dukur më shumë legjendë urbane e thënë nga një njeri i cili unë i besoj mua më ka më ka trishtuar, nuk e di si mund ta shpjegoj. Një vend ku kur shkon në maternitet paguan korrupsion se lind fëmija dhe trajtohemi me aq pa dinjitet gjatë gjithë jetës sa edhe kur vdesim duhet të gjejmë një mik për të gjetë një vend për t'u përcjell apo për të paguar lek për të gjetë një vend për t'u përcjell dhe nuk e kam këtu Edona për lekët që paguajmë se është tarifa e shërbimit. E kam për korrupsionin. Një shoqëri që bën korrupsion edhe kur përcjell njerëzit nga kjo botë, është në hall të madh shumë. Dhe këto janë gjëra që duhet ndryshojnë. Dhe kjo protestë vazhdon këtu, qoftë dhe me një njeri që gjen guximin për t'i thënë këtyre jeni hajdut. Për t'i thënë atij sa herë kalon je hajdut që na vjedh dhe ke një bandë hajdutësh që nuk po e lëshon. Shikojini të gjitha rrugët që po bien si, si kartona. Po bien sikur të ishin me, me karton, jo sikur janë me hekur dhe beton. Ra rruga dje atje, i la 7 orë familje të tëra të bllokuara. Një të sëmurë e kishin kaluar me barrel nga lumi. E kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Çfarë ndodh gjykata kushtetuese ka frikë të shprehet dhe zvarritet se Edi Rama nuk e lejon. Do thoni ju ku e di ti këtë? Po si ka mundësi që kjo gjykatë të zvarritet kaq shumë? Ça ka këtu ndonjë shkencë të madhe për të bërë, për të thënë, është apo s'është, kaq. Kaq o? Ça ka këtu? Dhe kjo është gjendja. Sa do rrim këtu? Kur dola në fillim, thoshin je vetëm. Në datë 31, sa ishin Edona në 31? Ishin nja 5.000 apo 4.000. Di unë tani, po hajt no, kush i numëroi po. Qe plot këtu. Nuk është se më impresionojnë numrat, se për mendimin tim duhet që të qenë sheshet në gjithë Shqipërinë plot, duhet të qenë rrugët plot, s'duhet të kalonte asnjë gjë, duhet këtu duhet të bëhej çdo gjë për ta ndalur këtë batërdi që ndodh. Kështu që edhe 10.000 edhe 20.000 të jenë këtu nuk më thonë gjë mua. Unë mendoj që këtu duhet të qenë rrugët plot në çdo cep të Shqipërisë dhe të ndalej hajdutëria. Kjo është çështja. Por, me thënë drejtën, i falenderoj nga zemra të gjithë ata njerëz që janë përgjigj thirrjeve dhe kanë ardhur. Dhe kanë gjetë fuqinë që të vinë këtu dhe një zëri t'u thonë që janë hajdut. Dhe kjo është çështja. Kështu që do vazhdoj, nuk di ta them. Mundet nesër të them nuk jemi më këtu. Mund. Tore do dalim në çdo qytet ne e kemi nis, po them për këtë këtu. Nuk e dim. Në datë 4-5 janar kur ndodhi incidenti që desh na vranë. Mund të ishte edhe ajo natë që e kishim lënë. Se na dhanë mjekët detyrim 5 ditë raport, nuk e lamë, vazhduam. E besojmë këtë gjë. Atëherë Luziana Karamani, përshëndetje, pse, një, pse jeni ulur me Sali Berishën, më thotë Luziana. Pse jeni ulur me Sali Berishën? Luziana, nuk jemi ulur me Sali Berishën. Zoti Sali Berisha është kryetari i Partisë Demokratike dhe unë nuk i caktoj dot Partisë Demokratike kryetarin. As ne këtu. Jo. Kryetarin e Partisë Demokratike e caktojnë demokratët. Është punë e tyre, hall i tyre, zgjedhje e tyre. Zoti Sali Berisha, tre javë më parë nëse e mbaj mend, organizoi një tryezë ku i thirri gjithë partitë opozitare dhe ne nuk ishim në atë tryezë. Nëse ti apo ndonjë tjetër ka parë që ne jemi ul në atë tryezë, të na e dokumentojë dhe t'i japim shpjegimet. As kemi qenë, as jemi ul, as jemi sot të ulur, as do të ulemi. Jo. Kjo është pak po e sigurt. Pra nëse më pyet për zotin Berisha, ne nuk jemi ul me zotin Berisha. Për shumë arsye. Unë dhe mund t'i shpjegoj pse. Nuk është çështja me individin, me qytetarin Sali Berisha, është çështja me personin politik Sali Berisha. Po ne, nga ana tjetër, jemi njerëz që merren me politikë. Në këtë drejtim, sigurisht që nuk mund të bëjmë gabimin për të njësuar një individ me një parti. Nëse më pyet për demokratët, unë ua kam thënë, ndoshta nuk u pëlqen një pjese, po në zemër. E kam thënë unë këtë. Me demokratët ulem çdo ditë unë këtu. Sa demokratë vijnë këtu, Edona më dil aty para që të të kem tamam se më, më merr atë instinktin. Sa demokratë vijnë këtu më Edona? Dhjetra në ditë. Po edhe deputetë të tyre kanë ardhur, që i kam takuar, edhe dje kam takuar dy prej tyre, deputetë këtu. Se unë s'e fsheh, në mes sheshit. Po deputetët e PD-së vijnë dhe në ambasada amerikane, madje ca vijnë dhe në Amerikë, kthehen, s'ka ndonjë. Nuk kemi ndonjë siklet për këtë. Këtu jemi duke fol për nevojën që ka vendi për një bashkim të madh në shesh të qytetarëve demokratë, socialistë të zhgënjyer, mbështetës të Shqipëria bëhet, me parti, pa parti, myslimanë, të krishterë, me ngjyrë, pa ngjyrë, të gjithë këtu, përballë atyre që na vjedhin. Në datë 31 unë nuk mora fletoren e të pyesja, ore kush është këtu? Ti je demokrat ik ti, ti je socialist ik ti, jo ore. Ti a je i vjedhur, po këtu, shumë mirë këtu. Ti, kur shkon në spital dhe nuk gjen ilaçe, je dakord, jo nuk je dakord. Këtu, po ti tjetri, që të sjellin tatimet dhe të kërcënojnë, je dakord, jo nuk jam dakord. Shumë mirë dhe ti këtu. Pra jemi duke folur për çështje më të mëdha se egot tona. Nuk është puna ego e Adriatikut të dal unë tani dhe të them qendra e botës është lëvizja Shqipëria bëhet, ne si lëvizje jemi të vetmit që e ndryshojnë këtë histori, Ne e besojmë këtë, po nga ana tjetër, Ne besojmë edhe gjënë tjetër, që bota nuk rrotullohet rreth nesh. Ne besojmë që Shqipëria ka nevojë që të mjekojë disa plagë. Sot, ne besojmë që vendi ka nevojë që të krijojë një kohezion më të madh sot me të ndryshmit që ta pranojnë njëri-tjetrin, për sa kohë qëllimi është më i madh se sa ego e njërit dhe e tjetrit. Qëllimi i përbashkët është që të ndalet hajdutëria. Pra, nëse më pyete, pse jemi ulë ne me zotin Sali Berisha, unë të them që nuk jemi ulë me zotin Sali Berisha. Dhe të sfidoj që ta gjesh ku jemi ulë. Nëse më thua pse i fton në bashkëpunim të gjithë qytetarët e zhgënjyer, të gjithë qytetarët e vjedhur, unë mendoj që kush nuk bashkëpunon përballë Edi Ramës, Ose është naiv ose i shërben Edi Ramës. Mendimi im. Nuk do më kompleksojë kurrë njeri mua që t'i shtrij dorën dhe të bashkëpunoj me demokratët, me socialistët, me të gjithë njerëzit e ndershëm, të cilët janë kundra atyre që na vjedhin sot, kundra atyre që na kanë lënë pa ilaçe në spitale sot, kundra atyre që lekët i kanë çuar në drejtim të paditur, ndërkohë që tunelet dhe rrugët bien sot, kundra atyre që i vjedhin pronat e këtij vendi sot. Kundër atyre që i bëjnë padrejtësi shoqërisë tonë sot dhe largojnë rininë nga ky vend sot. Nuk jam në politikë. Thjesht për të bërë cubin. Tamam, tamam, nuk jam fare për të bërë cubin. Kollaj është të bësh cubin dhe të thuash vetëm unë. Kollaj është. Po njerëzit duan zgjidhje. Njerëzit duan ndryshim. Njerëzit duan që të mos vidhen më nga këta që e kanë marrë peng atdheun. Dhe kjo do që të mos e kesh shpirtin sa një gogël. Kjo do që të mos mendosh deri te hunda. Kjo do që të mos mendosh mbi egoizmin tënd. Kjo do që të mendosh se si gjendet zgjidhja dhe jo se si kritikohet gjithçka ndodh. Pse jam përballë Sali Berishës dhe Edi Ramës? Sepse janë dy autorët që kanë sjellë gjendjen e vendit në këtë pikë, që kanë bërë kodin zgjedhor, që kanë bërë kushtetutën, ndryshimet e kushtetutës e me radhë e me radhë në 2008-ën. Por kjo nuk do të thotë që të mos kërkojmë zgjidhje sot. Kjo nuk do të thotë që të mos i bëjmë presion qytetar edhe vetë zotit Sali Berisha që të distancohet nga bashkëpunimi i fundit që bëri në datë 27 korrik të vitit 2024 me Edi Ramën për kodin zgjedhor, sepse ai kod zgjedhor i ka dhënë Edi Ramës në tavolinë 9 mandate qyl, sepse ai kod zgjedhor, ai kod zgjedhor e ka sjellë Shqipërinë në këtë gjendje që është sot, në këtë mungesë shprese që është sot dhe në këtë kapadaillëk të madh të Edi Ramës që del dhe thotë kam 83 mandate edhe pse është kapur duke vjedhur qeveria e tij. Çfarë janë 83 mandatet e Edi Ramës sot? Ça vlere kanë ato moralisht? Ato kanë zero vlerë. Zero. Por ende kanë vlerë ligjore, sepse ai kod që u bë nga bashkëpunimi i Edi Ramës me Sali Berishën prodhon këtë gjendje që është sot. Tani a është koha që ne t'i themi zotit Sali Berisha distancohu me vepra nga Edi Rama përmes kodit zgjedhor? Po. E nëse ata si parti distancohen dhe vijnë te qasja që duhet ndryshuar kodi zgjedhor, a ka vend këtu për një bashkim të madh qytetar në opozitë përballë Edi Ramës për ta rrëzuar Edi Ramën? Po ka. Ka patjetër që ka. A kemi thënë ne që presim çdo qytetar përtej logove këtu, përtej flamurëve partiakë? E kemi thënë. E nëse dikush pretendon që mund ta ndryshojë Shqipërinë i vetëm sot, të vijë dhe ta bëjë këtu e ka. Ja ku është Edi Rama. Adresa Bulevardi Dëshmorët e Kombit, godina e qeverisë së Republikës së Shqipërisë. Të vijë nesër. Të vijë mo nesër mëngjes në orën 8 dhe ta ndryshojë këtu e ka. Iki unë. Ore këta që kanë komplekse këtu se jemi ne në protestë, çohemi ne, e keni parë, erdhën, vijnë këta të foltores, ikim ne. Erdhën këta, kush erdhi tjetër këtu? Për 21 janarin u çuam ikëm ne. Pse? Ka ndonjëri merak të vijë dhe ta rrëzojë Edi Ramën nesër. E bën dot, po. Në orën 8 në mëngjes lëvizim ne dhe vëmë te bunkeri aty tutje të vijnë ta rrëzojnë. Se kështu me llafe, puna është me vepra. Si do ndodhë ky ndryshim i madh? Po e lamë ne Edi Ramën bashkë me Sali Berishën të bëjnë ndryshimet e kodit dhe ta bëjnë edhe me keq se ç'është. Pa presionin qytetar, ça do thoni pastaj? Jo. Kombëtarizëm, qytetari, atdhedashuri në politikë do të thotë. Që t'i thuash atij që ke pas kundërshtar, apo e ke kundërshtar të vërtetën, dhe t'i kërkosh të reflektojë dhe të bësh presionin e duhur që të vijë në rrugën e drejtë. Të distancohet me vepra nga Edi Rama. E nëse kjo ndodh, kjo është fitore shumë e madhe për Shqipërinë. Kjo është fitore shumë e madhe nëse gjithë spektri opozitar imponon një draft kod që vendos demokracinë në themel të saj, modeli i Kosovës, si kod zgjedhor për shembull. Kjo pastaj është arritje e madhe. Edhe për këtë mua nuk më komplekson dot asnjë njeri. Fare, zero. Zero. Fitorja më e madhe për këtë republikë është të ndërrojë këtë kod zgjedhor që i jep Edi Ramës pushtetin në tavolinë dhe na mban peng të një njeriu që tallet me ne. Kjo është çështja. Kjo është çështja. Pastaj me bë folklorizma o sa mirë me qenë shqiptar në stadium. E me bë folklorizma në politikë të tipit që ne jemi kundër të gjithëve. Po ndërkohë, kodin nuk kemi vota për ta ndryshuar. Po more, e them unë kundër kujt jam dhe kundër kujt kam luftuar e luftoj. Po nga ana tjetër, duhet mençuria për ta çarë bashkëpunimin që ka ndodhur deri tani dhe uroj që të gjithë demokratët e ndershëm të ushtrojnë presionin e nevojshëm te lidershipi i tyre që sistemi zgjedhor të ndryshojë sepse me këtë sistem zgjedhor apo atë që u fol se do bëjë Edi Rama bëhet sepse e mban formula Se dua të kuptoni dhe një gjë, kur ne themi që të rrëzohet qeveria, pra përmes protestave, nuk nënkuptojmë që të bëjmë grusht shteti edhe të ikin ca nga zyra dhe të hyjmë ne në zyrë. Se mos ka njeri që e mendon kështu. Nuk bëhet kjo që do ikin ata dhe të nesërmen hyjmë ne në zyra dhe e morëm, ai quhet grusht shteti. Ajo është vepër e rëndë penale, është prishje e rendit kushtetues dhe e çon në shkatërrim Shqipërinë ajo. Nuk ndodh kështu. Rrëzimi i një qeverie nënkupton që populli masivisht e detyron atë të japë dorëheqjen dhe e detyron atë që të tërhiqet. Dhe pastaj krijohet një qeveri tranzitore ku votat e partisë në fjalë që është Partia Socialiste dhe gjithë partive të tjera bashkohen për të krijuar një qeveri tranzitore me një program të qartë për të përgatitur vendin për zgjedhje të lira demokratike brenda 12 muajve. Kjo është Se mos mendon ndonjëri që do e bëjmë si kaçak, do ikin këta e do vim ne, nuk është kështu ore. Kemi pyetje? Atëherë. Luli Tanazi thotë bëhu zë edhe për banorët e Eriolit Velipojë. Luli! Të përshëndes, i pashë pamjet sot. Sigurisht do e ndaj në dy momente, duke qenë avokat Kam kërkuar informacion të thelluar të shoh si është çështja ligjërisht. Kjo është në aspektin profesional. Në aspektin e qasjes qytetare dhe politike dhe si aktivist i hershëm, kam disa momente që do ndalem. E para, e vini re ju që policia e shtetit po përdoret si një instrument për të dhunuar qytetarët fatkeqësisht. E vini re, po shikoja ca pamje që ndiqnin ata djemtë me vrap sot dhe më erdhi në mendje thashë, po pse nuk ndjekin Belinda Ballukun kështu këta? Pse nuk ndjekin këtë të AKSHI-t kështu këta? Pse po pse s'ndoqën Ergys Agasin kështu këta? Ore pse nuk ruajtën verën e Ergys Agasit këta kështu? Pra ai zell i madh ndaj atij qytetarit, atij djalit që vrapon aty në Rioll, pse nuk është edhe për këta që dëmtojnë të ardhmen e përbashkët, shtetin, ilaçet, spitalet, pse? Pse për këta ka procedurë për atë qytetarin vrapin aty, pse? E para. E dyta, ligji për investimet strategjike, kur e kam thënë dy vjet nëpër diasporë edhe nëpër sheshet e Shqipërisë, edhe banorëve të Riollit nuk u hyri në vesh kjo që thosha, se po t'u kish hyrë nuk do e votonin Partinë Socialiste atje, Edi Ramën më saktë. Dhe për këtë më vjen shumë keq. Kur thosha që ligji për investimet strategjike duhet të shfuqizohet, Kisha unë të drejtë apo ata që votuan Partinë Socialiste? Edi Ramën. Se ajo që po ndodh sot, po ndodh mbi bazë të një ligji që Edi Rama e ka miratuar. Dhe unë nuk rri të ndalem me emra të përveçëm sot. Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse nuk ka fund kjo punë nga emrat. Një ditë investon njëri, një ditë tjetri, or zotri, është ligji, ligji për investime strategjike që e miraton Edi Rama me qeverinë e tij dhe parlamentin e tij, është shkaktari i asaj që po ndodh aty dhe ndodh kudo. Kur ua thosha 2 vjet kudo në diasporë dhe nëpër qytete, nuk më dëgjuat. A mund të më dëgjoni tani, ju lutem? A mund të më dëgjoni tani? Kam një lajm tjetër. Kam një lajm tjetër. Përveç se ligji për investime strategjike do shfuqizuar, se prodhon padrejtësi, është dhe një ligj tjetër që do prodhojë super padrejtësi. Që këto që po ndodhin deri tani do të duken lule. Është ligji për paketën e maleve. Atë që patë në Rio sot do ta shikoni herë 5000. Herë 5000, se janë 5000 propozime që kanë vajtur për të marrë malet e Shqipërisë, pronat tuaja. Tani unë në dorë t'ua them kam, se nuk kam në dorë të zgjidh gjithë hallet e këtij vendi pa pas pushtet. Më dëgjoni, s'më dëgjoni është çështja juaj. Po ju them, ligji për paketën e maleve është aq i tmerrshëm sa ky ligji për investime strategjike që u mori detin do t'u duket lule. Do t'u duket lule. A mund ta ndalni këtë lloj lloj dhune që po u ndodh vëllezër motra? Ju me votën tuaj a mund ta ndalni këtë lloj dhune? Këtë lloj shpërfytyrimi, këtë lloj vjedhje që po u ndodh? E bëni vetë pa dashje mo me votën që jepni, sepse përmes votës që jepni këta miratojnë ligje të cilat çojnë te ato skena, lënë në fuqi një polici që drejtohet në segmente të caktuara nga krimi i organizuar, që u dhunon, lënë një parlament në fuqi që voton ligje që u merr pronën juve. Përmes ligjit për investime strategjike u merret prona ju. Përmes ligjit për paketën e maleve do t'u merren malet ju dhe do t'u merret dhe bregdeti, se male mos konsideroni vetëm malet në veri ore dhe në jug. Janë dhe ata malet dhe ato kodrat buzë detit që ende nuk i kanë marrë dhe që janë shtet. Dhe që ju si qytetarë i pretendoni se thoni ne këtu kemi jetuar dhe me të drejtë. A ka mundësi të mos bëni më kaq shumë dëm për veten tuaj? Sepse i gjithë ky dëm vjen nga ajo, nga ajo votë. Nga ajo votë që shkon gabim. Nga ajo votë që kur vijnë votimet bëheni tifozë dhe nuk u flet dot me gojë më. Nga ajo votë që e shisni për 50.000 lekë. Nga ajo votë që e këmbeni për një vend pune dhe heshtni, më bëni padrejtësi të madhe të ardhmes. Dhe unë nuk do rresht s'u thëni të vërtetën. E vërteta është e hidhur. Me të vërtetën mund të më merrni inat. Po ama një ditë secili nga ju, kur kazma e pushtetit u vjen te shpia, e kujtoni fjalën e së vërtetës që u kemi thënë. Dhe këtë kemi në dorë, t'u themi të vërtetën. A duhen investime strategjike në këtë vend? Po duhen. A duhet një ligj për investime strategjike që të adresojë dhe nevojën për zhvillim turistik? Po duhet. Po jo si ky, sepse ky është një ligj që e vjedh qytetarin. Cili do qe një ligj i mirë? Ka disa variante. Një variant do qe që kur shteti jep një pronë për investim strategjik dhe ajo është tokë shtet, po ndodhet në një zonë të caktuar që banorët janë përzotuar ndër vite, ndër dekada, ndër shekuj, si me thënë e kanë tokë gjyshi, po nuk kanë dokumenta se ky shtet kështu ka ardhur, pa dokumenta te jetu, do duhej që ai investitori strategjik të hynte në një marrëdhënie në bazë të ligjit me ata banorë dhe një përqindje e caktuar e investimit në ligj duhej përcaktuar që t'i kalonte zonës. Pra, nëse ti e ke tokën tënde dhe e jep me përqindje te një zhvillues dhe merr 30% ta zëm, do duhet që në rastin e tokës që ti je përzotuar, e ke tokë gjyshi, po nuk ke letrat, po ndodhet aty poshtë shtëpisë tënde te fshati jot, Kur ndodh investimi strategjik, do duhej gjetë një formulë që të adresojë dhe nevoja e banorëve, nevoja ekonomike, nevoja për të bërë biznes, për të pas aty një restorant ai banori, a për të pas një dhomë, ca dhoma hoteli, ashtu, plazhi, a ku di unë, a për të banuar, nuk e di. Ka formulë, ka vende që e bëjnë, ka formula që investitori duhet të hyjë në marrëdhënie edhe me banorë dhe jep X përqind të investimit banorëve. Po banorëve, banorëve, edhe pse nuk janë pronarë aty me letra, po janë autoktonë aty. A do ndodhte ajo që ndodhi sot atje nëse kjo do adresohej në mënyrë të tillë? Jo, nuk do ndodhte. Dhe nuk është çështja e Riolit. Kjo është çështja e gjithë Shqipërisë. Kjo është çështja e gjithë Shqipërisë. Pse ndodh kjo nga ligji? Nga ligji. Si ta gjykoni? Autoservis Pietrushi më thot bravo gjigant kur e kemi protestën tjetër. Ne në protestë jemi vëlla. Përqafoj, e di kush je. Respekte shumë nga Lezha je, di. Respekte për ty, për djalin tënd, për zonjën tënde, se u takova personalisht në protestën e fundit. Mirënjohje pa fund, respekte. Do e njoftojmë protestën në në ditët në vazhdim, në muajt në vazhdim do ketë pa ndalim. Domethënë nuk ndalemi më ne në këtë betejë për ta ndryshuar këtë vend sepse është është domosdoshmëri. Nuk është zgjedhje. Dy rruga, o do ikim, o do luftojmë. Kemi zgjedhur të luftojmë. Bledi Nika thot kujdes se mos vinë të sekuestrojnë atë karrigen dhe mikrofonin. Bledi Deri tani na kanë thyer mbi 100 karrige apo sekuestruar falë mbështetësve si puna jote. Kur unë kam bërë thirrje, na keni dërguar karrige, na keni dërguar edhe mikrofon na keni dërguar, me thënë drejtën, na kanë ardhë pajisje nga mbështetësit. Nuk na keni lënë vetëm. Unë jam shumë mirënjohës për këtë. Kështu që Le të vinë, le t'i marrin, le t'i thyejnë, unë jam i bindur që ju s'do na lini vetëm. Do gjendet prapë një mikrofon, do gjenden prapë karrige, do gjendet prapë vullnet për të shkuar përpara. Kur lufton për kauza të drejta, nuk e di, edhe fuqinë ta jep i madhi Zot, edhe edhe miqtë, shokët, dashamirësit që s'të lënë vetëm shtohen. Përshëndes shumë. Edona që ma bën më qetë, më thotë mua, më qetë. Edona apo më është më kap ajo. Ah. Dhurata Sala thotë si do ta ndryshojmë këtë mjerim kur shumë prej nesh qëndrojnë thjesht duke pi kafe dhe duke pritur që dikush tjetër ta bëjë punën. Dhurata Përshëndes, të falenderoj shumë se tani kam filluar, po unë njoh një nga një, ty sigurisht që të kam njohur më shpejt, po them edhe të tjerët. Të përshëndes, ke qenë në protestën e fundit me fëmijët dhe me bashkëshortin. Ke bërë një rrugë të gjatë për të qenë në protestë, e vlerësoj pafund. Nuk është e lehtë të bësh 700 kilometra vajtje ardhje për të qenë në një protestë dhe me fëmijët e vlerësoj pafund. Njerëz si ty, njerëz si zotria juaj, Janë qytetarë model që ne këtu na frymëzojnë për këtë që bëjmë. Si do e realizojmë? Ja duke punuar çdo ditë, duke u shtuar, duke qëndruar, duke fituar besimin e njerëzve, duke luftuar. Nuk ka rrugë të thjeshta për gjërat e mira. Gjërat e mira kërkojnë sakrifica. Ndërtimi i kombeve kudo në botë ka kaluar përmes sakrificave. Ndërtimi i standardeve kudo në botë ka kërkuar ka kaluar përmes sakrificave. Ato vende ku shqiptarët shkojnë dhe emigrojnë sepse mendojnë që janë vende demokratike apo ku ka punë, ka spitale, ka shkolla, jetojnë të qetë, janë vende që janë ndërtuar të tilla falë sakrificës së brezave të kaluar. Kanadezët e kanë atë standard jetese sot sepse gjyshërit e tyre kanë luftuar dhe kanë punuar. Francezët kanë atë shtet, përshëndes, kanë atë shtet sot sepse kanë ndëshkuar korrupsionin, kanë luftuar për të drejtën, kanë sakrifikuar. Zvicerianët kanë atë shtet sepse kanë luftuar për ta ndërtuar atë shtet. Suedezët në fillim të shekullit të kaluar kanë qenë një vend me probleme shumë të mëdha. Në Europë renditeshin ndër të fundit. Po me punë, me sakrificë ia kanë dalë që të jenë në krye të listës botërore të vendeve të zhvilluara dhe me standarde jetese të larta. Pra ajo që dua të them është nuk ka gjë të lehtë. Gjërat e mira kërkojnë sakrificë. Që të bëhesh student i mirë duhet të lexosh shumë, duhet të mësosh, sakrifikosh. Që të bëhesh usta i mirë duhet të sakrifikosh. Që të bëhesh shtet i mirë duhet popullata të sakrifikojë. Kështu që na duhet sakrificë. Kur kam qenë në tetëvjeçare, mësuesja ime e historisë për herë të parë më ka folë për Japoninë. Për si ajo shoqëri u ringrit pas luftës dytë botërore. Ka qenë ai momenti që unë nisa të interesohesha për atë komb dhe nga ajo ditë nuk jam ndalur së interesuari duke lexuar për atë komb. Dhe Aty kam kuptuar që ata pas disfatës së madhe në Luftën e Dytë Botërore, i vendosën qëllim vetes që të bëheshin. I vendosën qëllim vetes që t'ia dilnin. Dhe për vite të tëra kanë ngrënë si popullatë ekuivalente në një veze në ditë, derisa ia dolën që e ringritën Japoninë dhe sot e kanë kthyer në një komb super të fuqishëm. A jemi të gatshëm ne shqiptarët të sakrifikojmë për atdheun tonë? Me sa duket ende jo sa duhet. A e duam shumë Shqipërinë? Unë mendoj që e duam pa fund, po thjesht kemi humb vetëbesimin dhe duhet ta gjejmë atë. Përshëndes. Ndreu, Lavdosh Ndreu, më thotë zoti Lapa, a keni kontaktuar me ambasadat më të rëndësishme në vend i nderuar? Po. Me thënë të drejtën, uh, më kanë kontaktuar. Unë nuk e kam fshehur kurrë që kam marrëdhënie shumë të shëndoshë dhe shumë të mirë me të gjithë trupën diplomatike. Edhe për këtë jam shumë krenar. Edhe këtu në këtë rrugëtim më kanë kontaktuar, uh, kanë kërkuar informacion, janë interesuar për gjendjen tonë shëndetësore dhe për këtë i falenderoj pa fund. Le të them që janë të vetmit që janë interesuar Edon për gjendjen tonë shëndetësore. Më kanë pyet si jeni, me shëndet. Edhe kjo është tregon shumë edhe për faktin e shoqërive nga ata vijnë. Po, po, u kemi dokumentuar çdo shkelje të protestave këtu. U kemi çuar informacion të përjavshëm në lidhje me çfarë ndodh këtu dhe në Shqipëri. Dhe u jam pafund falenderues për faktin që përpiqen për të mirën, vende mike, realisht vende mike. Përshëndes. Shkëlqim Tola thotë e kot është, nuk mund ta rrëzoni. Shkëlqim. Në fakt, deri tani për në disa drejtime e kemi dërrmuar. E kemi dërrmuar duke e bërë të dalë nga vetja, duke i rënë fasada e njeriut të kulturuar, liderit që lejon protestat, liderit që nuk ka frikë nga zëri dhe mendimi ndryshe. E keni parë të gjithë dhe e ka parë e gjithë bota përmes përfaqësuesve diplomatik, pra them strukturat që duhet ta shohin, që përballë një grupi njerëzish ai është shpërfytyruar, është zvogëluar shumë. Ka arrit trembet dhe nga plasmasi. Ka arrit trembet dhe nga gjeneratori. Ka arrit në kundërshtim me ligjin 57 ditë të na lërë këtu pa korrent në protestën tonë. I ka rënë fasada. Ka arrit të arrestojë 4 protestues dhe të procedojë 19 protestues dhe të gjitha arrestimet t'i dalin të paligjshme në gjykatë. Pra i ka bërë arrestimet nën tensionin e madh që ai ka. Ka arrit që të procedojë penalisht si asnjëherë në të gjithë tranzicionin shqiptar një drejtues partie politike, një kryetar partie 3 herë brenda 3 javëve. Më ka proceduar mua si Adriatik 3 herë penalisht brenda 3 javëve. I ka rënë fasada. Sot në Shqipëri i madh e i vogël e dinë që Edi Rama e ka tmerr qoftë dhe një plasmas. E ka tmerr që njerëzit t'i rrinë poshtë zyrës së tij. E ka tmerr që dikush t'i thotë të vërtetën. A e kemi rrëzuar Edi Ramën? Jo. A i kam marrë kujt unë përsipër ditën e parë që kam dalë, që kam dalë këtu dhe unë do ta rrëzoj Edi Ramën? Jo. A u kam thënë që do qëndroj këtu aq sa të mundem dhe do luftoj aq sa të mundem dhe mendoj që njerëzit duhet të dalin dhe të bashkohen për ta rrëzuar Edi Ramën? Po. Jam këtu duke e mbajt fjalën që kam thënë. Kam thënë do qëndrojmë këtu deri ditën që do të kem mundësi fizike, unë si Adriatik, se s'flas për të tjerët. Dhe po e bëj. 57 ditë këtu. Por nuk i kam marrë kujt përsipër që unë i vetëm do ta rrëzoj Edi Ramën. Duhet të vish dhe ti. Duhet të vinë të gjithë ata që na shohin, duhet të vinë të gjithë shqiptarët, sepse ai po i vjedh të gjithë shqiptarët bashkë me qeverinë që ai drejton. Dhe kjo është kaq e qartë. Mendoj unë. Përshëndes. Regjia thotë 10 minuta. Me Berishën çfarë marrëveshje ke bërë po Lori llaf këto ditë? Kush e thotë këtë? Kush e thotë këtë? Arian Konomi, Arian. Arian Konomi, jo Ariani jonë. Jo, jo. Thotë, me Berishën çfarë marrëveshje ke bërë, po leri llafet. O Arian, po po lashë llafet, si të ta shpjegoj çfarë kam bërë marrëveshje me Berishën sipas teje? Në fakt nuk kemi bërë asnjë marrëveshje me Berishën, Arian. Zero. Zero. Jemi duke i kërkuar Partisë Demokratike që të dalë në shesh dhe të përballet me Edi Ramën për hajdutërinë e tij. Jemi duke i kërkuar Partisë Demokratike të distancohet nga kodi zgjedhor i kaluar dhe të rreshtohet në interesin qytetar dhe në interesin e të gjithë opozitës për një kod zgjedhor që është proporcionali kombëtar me lista të hapura. E nëse Partia Demokratike e bën këtë gjë, kjo do të jetë një fitore spektakolare e parë përballë përçarjes që Edi Rama ka bërë deri sot gjithë faktorëve në opozitë. Nëse ne arrijmë që të mundësohet një kohezion opozitar për një kod zgjedhor, është një fitore e jashtëzakonshme sepse do t'i ngelet topi në derë Edi Ramës dhe është i detyruar pastaj të pranojë kodin zgjedhor se në të kundërt nuk mund të shkohet përpara. Nuk je dakord ti që na duhet një kod zgjedhor tjetër? Një kod zgjedhor që 64.000 vota nuk i përkthen në një mandat, po i përkthen aq sa i takojnë, 6 apo 7 mandate. Nuk je dakord ti që kodi zgjedhor nuk duhet të jetë i atij që i fal Edi Ramës 9 deputetë në tavolinë. E di ti që në zgjedhjet e kaluara Edi Rama në 11 maj ka marrë vota sa për 74 deputetë, po ndërkohë ka marrë 83 deputetë. 9 deputetë i ka marrë qyl nga kodi zgjedhor. Kështu që ka zero marrëveshje me Sali Berishën, ka një pranes, pranim të idesë së forumit qytetar për dialog që drejtohet nga një grup intelektualësh, ndër të cilët zoti Ermal Asimja, zoti Redi Ramaj, zoti Hektor Ruçi, Ruci, e të tjerë se të mos zoti Florian Haçka, zoti, zoti Altin Gjeka, e me radhë. Kemi pranuar idenë e tyre për një bashkëpunim të gjerë protestash qytetare kundër hajdutërisë, për një bashkëpunim për kodin zgjedhor dhe jemi në pritje që të gjitha palët ta pranojnë. Po, ne jemi dakord që kodi zgjedhor të bëhet proporcional kombëtar me lista të hapura. Po, ne jemi dakord që koalicionet parazgjedhore të përcaktohen dhe të rikthehen siç kanë qenë. Sepse nga mungesa e koalicioneve parazgjedhore Edi Rama I bie qylit sot edhe rri në pushtet duke na vjedhur. Përshëndes. Izet Jashari thotë, a do të uleshe në tryezë bashkëpunimi nëse Berisha do të ishte në krye apo jo, sepse unë si simpatizant i lëvizjes nuk do doja të bashkoheshe. Izet, një nga kushtet që ne kemi vënë është që kryetarët e partive nuk do të jenë në atë tryezë dhe kemi kërkuar që ajo tryezë të mbahet në shesh si një shenjë hapje ndaj qytetit. Jo, në atë tryezë nëse ndodh me të gjithë faktorët e shoqërisë civile që pranojnë apo subjektet politike, nuk do të jetë asnjë kryetar partie, as unë, as zoti Berisha, asnjë tjetër. Por nëse ndodh do të jetë një bashkim qytetar në shesh ku ka intelektualë, do ketë gazetarë, përfaqësues partish politike për të diskutuar në lidhje me kodin zgjedhor dhe për të dakordësuar për një kod zgjedhor. Për të dakordësuar për protesta masive kundër Edi Ramës në të gjithë Shqipërinë. Kështu që jam i qartë besoj. Më i qartë se kaq nuk bëhem dot besoj. Mos dëgjoni portalet e Edi Ramës, Mero Bazen. Nuk jam marrë me Mero Bazen unë, se nuk dua fare të merrem me Mero Bazen, po si një njeri që beson në Zot, vallahi gjynahe të mëdha ka me la ai njeri në atë botë, me thënë të drejtën. Ta bëj lajm dhe këtë te portali vet dhe të thotë që Adriatiku ia ka lënë punët Zotit. Me qenie si ai, që këtij vendi i kanë hyrë aq shumë në hak, Vetëm Zoti zgjidh punë. Nuk ua ndrojmë dot shpirtin disave. Kush e ka të zi, e ka të zi. Tjetër. Uh, Hermes Kurti thotë jo vetë besim, o tiku kemi humbur besimin tek njëri tjetri. Hermes, mendoj që është një nga problemet e shoqërisë tonë, po ka dy rrugë, ose do vazhdojmë në këtë drejtim siç është shoqëria, dhe në këtë drejtim shkon keq e më keq, ose do kuptojmë që uh, duhet ndryshojmë rrugë. Jo, s'ka të mesme. Neutraliteti nuk zgjidh punë. Domethënë, kjo idea me qëndru burrë i mirë, mirë me të gjithë, nuk i vlen Shqipërisë. Se shoh njerëz që mundohen të ruajnë atë status quo e tyre që janë të respektuar e i do shoqëria deri në një farë pike, po nuk janë as mish as peshk, pra nuk janë as andej as këtej. Në një kohë kur vendi vidhet, të mos mbash qëndrim dhe të mos distancohesh nga vjedhja e vendit, nuk je atdhetar dhe nuk i shërben Shqipërisë. Sigurisht që po mbajte qëndrime dhe dole përballë hajdutërisë së Edi Ramës, do sulmohesh. Do sulmohesh nga gazetarët e paguar nga Edi Rama, do sulmohesh nga analistët e dëndur në para nga Edi Rama, do sulmohesh nga balta e portaleve të Edi Ramës, do sulmohesh nga ata që kanë vjedh bashkë me Edi Ramën, do sulmohesh nga bizneset që vjedhin me bekimin e Edi Ramës, por nga ana tjetër do jesh duke bërë gjënë e duhur. Do jesh duke luftuar përballë hajdutëve dhe do jesh duke e dashur atdheun me vepra konkrete. Atdheun kur e sheh që përpëlitet se shqyhet nga bandat që e zhvasin dhe nga pushtetarët që e gërdisin dhe ti rri neutral, nuk je patriot, nuk je atdhetar. Je thjesht një konformist që i shërben rehatisë tënde, interesit tënd, xhepit tënd, familjes tënde, por jo atdheut. Nëse, nëse do të kishin menduar kështu, patriotët tanë dikur, Shqipëria nuk do qe një shtet i pavarur. Çfarë u duhej frashërinjve ta prishnin terezinë e tyre në Stamboll dhe rehatinë e tyre ekonomike dhe të luftonin përmes penës së tyre për atdheun tonë? Ata mund të rrinin neutral. Mirë me atdheun, mirë me perandorinë. Çfarë i duhej Plakut të urtë Ismail Qemali që të linte salltanetet qeveritare të perandorisë dhe të vinte në moshë të thyer dhe të luftonte e t'i shpallte luftë perandorisë për atdheun dhe prishi neutralitetin sepse ishte atdhetar. Çfarë i duhej Hasan Prishtinës, Luigj Gurakuqit, çfarë i duhej të gjithëve këtyre patriotëve t'i shpallnin luftë perandorisë dhe të rreshtoheshin me të pamundurën në atë kohë, që ishte shpallja e pavarësisë të një vendi të vogël në raport me perandorinë, të një vendi që nuk kishte ushtri, ekonomi për t'u përballur me perandorinë. Atdhetarizëm do të thotë që kur vendi ka nevojë të rreshtohesh përballë atyre që e cënojnë, që kur vendi ka nevojë dhe përpëlitet nga shqyerja që i bëjnë hienat, të jesh aty dhe të ngresh zërin dhe të mos heshtësh, të jesh aty dhe të vësh gishtin dhe të thuash hajdut është ai që e vjedh. Patriotizëm dhe atdhedashuri është të marrësh përgjegjësi dhe të mos i marrësh atdheut vetëm duartrokitjet e sallave, famën e emisioneve lart e poshtë, apo dashurinë e njerëzve që takon në rrugë, rrugëve të atdheut, apo nëpër aeroporte, apo nëpër diasporë, por t'i japësh atdheut duke sakrifikuar për atdheun dhe duke bërë gjënë më të vështirë. Duke hyrë në kënetën që e ka marrë peng atdheun dhe duke u munduar për ta tharë atë kënetë. Ju përshëndes nga sheshi i kryeministrisë që drejtohet nga ekipi më hajdut i Europës dhe ndoshta një nga ekipet më hajdut të botës, në ditën e 57 të qëndresës tonë dhe uroj e shpresoj që çdo ditë e më shumë ta ndërgjegjësojmë atdheun tonë.